إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مهتدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فندريم تكون الله تمذرور Salavat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata, të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe do të vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, transmeton Aisha radiallahu anha për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe thot kana an-nabiyyu sallallahu kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasum hatta naqul la yuftir wa yuftiru hatta naqul la yasum thot ajaron te pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam derisa mendonim se asnjher nuk e prish agjerimin dhe e prishte agjerimin derisa mendonim se pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam asnjher nuk agjeronte. Thot dhe wa ma raitu nebije sallallahu aleyhi wasallam istekmele sija me shahrin kat illa Ramadan, dhe nuk e kam pa pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam që ka agjeruar një muaj të plot përveç muajt të Ramazanit. Thot wa ma raitu ektheru sija men minhu ish Shaban, thot dhe nuk e kam pa se ka agjeru ndo një muaj tjetër më shumë se sa që ka agjëruar në muajin Shaban. Gjithashtu shënon muslimi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kana yasumu Shaban illa qalila. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjëron të muajin Shaban përveç një pjesë të tij. Vëllezër të nderuar, nuk jemi duke folur në këtë ders për agjërimin e Ramazanit, pasi që e dim se Ramazani ende nuk ka ardhur. Flasim për një muaj tjetër, të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë rëndësi, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka veçuar dhe e ka dalluar me agjërim. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar edhe jashtë Ramazanit, përveç që ka agjëruar ditave të hëna dhe të ejte, përveç që ka agjëruar ditët e bardha, do të thonë ditë tre ditë të çdo muaji, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka veçuar edhe muajin e Shabanit me agjërim. Muaji i Shabanit, vëllezër, është muaj hënor, pasi që e dini, inna iddat shuhuri inda Allah 12 shahran. Muajet tek Allahu janë 12 muaj. Pra këto 12 muaj nuk janë muaj të cilët ne i llogaritim, pra muaj diellor, që janë janari, marsi, kështu me radhë, jo, por janë muajt hënor, dhe tek Allah janë 12 muaj. Para muajt të Ramazanit është një muaj i cili ka emrin Shaban. Është një muaj i cili ka emrin Shaban, të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e veçonte me agjërim. Arsyeja, vëllezër, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë agjëronte në këtë muaj? Ka arsye të shumta, do t'i ceki vetëm disa. E para, ky është muaj në të cilën dorëzohen veprat, ngriten veprat. Allahu i madhruar thot ilayhi yas'adu kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u, tek Allahu ngriten fjala e mirë dhe veprat e mira ngriten tek ai. Pra tek Allahu ngriten veprat. E dina se kemi ngritje javore, pra ku ngritën të kallahu subhanahu wa ta'ala ditën e ente, por kemi edhe ngritje vjetore. Pra e gjithë shka ke punuar gjatë këti viti, pre filimit të Ramazanit të kaluar, dhe deri në fund të këti muaji, në fund dorëzohet regjistri,
në këtë muaj. Argument për këtë, vëzër, është hadithi që e transmiton Usame ibn Zejdin, se e ka pyetur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ja Rasul Allah, lem arake të sum, thot oj dërguari Allahut, nuk kom pa të agjerosh shehrin min e shohuri ma të sum o viqaban, thot nuk kom pa do një muaj tjetër, pra përveç Ramazanit, se a ke agjeruar, si që të kom pa që a ke agjeruar në muajnë e Shabanit. Pra, ka dasht kjo sahabiu të kuptoje se pse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka vequar këtë muaj me agjerim. Andaj i thot, oj dërguar e Allahot, nuk të kom pa se agjeran ndo një muaj, si shpo agjeran në muajin Shaban. I thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot dhali ke shahrun, jaghfalu anhu. Jaghfalu anhu nas, kjo është një shahër, kjo është një muaj të cilin njerëzit shumë e anashkalojnë. Sepse është muaj mes muajit Recep dhe Ramazanit. Pra është një muaj që njerëzit e anashkalojnë atë, ndërsa thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, wa hua shehrun turfa'u fihi al-amal, kjo është një muaj në të cilin ngriten vepra tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot wa inni uhibbu, thot ndërsa unë e dëshiroj, unë e kom dëshirë, e njërë fau ameli, wa e nësaim që veprat e mija të ngriten, ndërsa unë jë magjerueshëm. Pra kjo është arsia vëzë pse pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e shton të agjerimin në këtë muj, që të fitoj sevapin e agjerimit dhe dyta që të ngriten veprat e kallahu subhanu wa ta'ala dhe Allahu të shikon me syrin e rahmetit, sepse aje është agjerueshëm. Pra njeriu kur është agjërueshëm është më i dobët. Dhe lën shumë sende për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu ta shikon me syrin e rahmetit dhe Allahu subhanahu wa taala t'ia fal mëkatet. Dhe kush pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te cilet Allahu ja fali mëkatet të cilat i kishte bërë dhe do t'i bënte tanë të ardhmen. Vëllezër të nderuar, ne si besimtar kemi arritur fillimin e këtij muaji. Dhe dimi se në fund muaj do të dorëzojmë regjistrin. Si në provim, hynë në orën e provimit dhe i ki 10 minutat e fundit. Munduar sa ma shpejt të kontrollojsh, të apërsrisish përgjigjet mos ki gabu dikont. Shikon diçka të kujtohet i përgjigjesh. Se çka të kanë betur vetëm 10 minuta dhe rinë duke shiku orën. E njëjta duhet dojë vëzër edhe me këtë përfundimin e këti provimi vjetorë. Jemi në fund, na ka mbetur ky muaj, të shpejtojmë që në këtë muaj të bëjmë përmirësimet, të fshijmë ato çka kemi gabu, të regjistrojmë çka kemi mundësi, që kur ta dorëzojmë regjistrin tek Allahu subhanahu wa taala, të jemi të kënaqur me të në ditën e gjykimit. Vëzërt të nderuar, ne si besimtar, afrohet momenti ngritjes së veprave të këtij viti. A jemi të gatshëm dhe a jemi të kënaqur ta dorëzojmë regjistrin tonë? A jemi të gatshëm që kemi punu gjatë këti viti, ti themi Allah që o zotë i onë e kena dhonë ne hakun? Në që se s'jemi atëherë të punojmë vëzër. Atëherë në kam betur këmuj të mundohemi që të përmisojmë dhe përmisimi fillon nga pendimi. Pra të pendohemi sepse pendimi i fshin gabimet e kaluara. Pra të këthemi Allah me pendim të sinqertë. Që kur të në shkon libri, spokun që se s'kemi shumë veprat mira, të mos s'kemi veprat këqija. Të pastrohen, e ki shansën, e kuj gomën në dorë, e ki korektorin në dorë që ti pastrojsh ato gabime që i ke bo. Bane barth, edhe në që se s'ki shumë punë të mira, spokun në do të kesh gabimet, sepse aty edhe gabimet logaritën. Dhe dhe të nderuar, pse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e veqoj këtë muaj me agjerim? Duhet të dini se agjerimi është njëna prej veprave më madhështore. Andaj dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e veqoj edhe këtë muaj. Andaj ka ardhur në hadithin që në transmeton Ebi Said al-Khudri dhe ka shenuar Bukhariu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thot men same jomen fi sebilillah ba'dallahu bejnehu wa bejnen nari se bejina kharifa. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, a i cili
agjeron një ditë në rrugë, do me thonë për hirë të Allahut. Për hirë të Allahut. E bën agjerimin vesh për Allah. Allahu e largon atë nga gjehnemi 70 harife. 70 harife janë 70 vite vleze. 70 vjetë largë që në për gjehnemit. Një ditë. Ta agjerojsh në file për hirë të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu, ka ardhën hadith tjetër që e transmeton Ebi Umam el-Bahili, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, men same, jo men fi sebilillah, aje cili e agjeron një dit për hirë të Allahut. Gjaan Allahu bejnehu wa bejnen nari handaka, Allahu kam ja hap një handek me zti dhe me zjarmi të gjenemit. Kam e hap një handek që s'munesh me kalu, mes teje dhe mes gjehenemit, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, arduhu kama bejne sema i wal ard, gjërësia e këti hendeku do tjetë sa gjërësia midis tokës edhe qjelit. A mund të kalash se ne kalan? Andaj një dit të agjerojsh për hirë të Allahot e ki këtë sevap. Dhe për këtë vëzër, gjeneratët e para, kur i afron të vdekja qanin, thëke pse po qan, pse po mërzitesht, thët po mërzit na për dit e nzeta dhe gjata, të cilat i kaloja në agjerim, dhe po mërzitem për netët, e gjata dhe të vetmuara, të cilat i kaloja në adhurim. Për këtë mërzitnin, derisa të regohet një gru para vdekjes, ishte agjerueshe me erdhen dhe i than, a donë të pish ujt, lehtësohet pak. Thot, qfa lehtësimi, thot, unë 30 vjetë e presë këtë moment. Qfa lehtësimi më fronë, unë 30 vjetë presë që të vdes agjerueshe. Me qka? Me shpeshtim të agjerimit. Andaj ka ardhë në hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, kur thot, la ilaha illallah. Për hirë të Allahot, me të vërtet, me sinceritetin, me të plot, dhe vdes në të, thot hynë gjennet. Thot dhe kush agjeron, për hirë të Allahot, dhe vdes në të, hynë në gjennet. Vdes agjerueshëm, e ke pas për hirë të Allahot, Allahot të shtinë gjennet. Qka do është problemat madhë? E ki garancën me veti. Si kur u thëtan, e ki atë lejen me veti, të ndalin që ku e kam të lëshojnë. Edhe kjo është, i agjerueshëm, vdes, Allah që në gjenet dhe nuk ndodhë thot një person që ta jep një sadaka për hirtë Allahot dhe vdes në atë gjendje vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala do t'ja bën obligim, do t'ja bën obligim dhe të t'ashtin në gjenet. Dhe të nderuar, kështu ishin ato të parat. Pritnin vdekjen që të vdesin agjerueshëm. Pritnin vdekjen që të vdesin duke qenë Allah subhanahu wa ta'ala i knaqër në ta. Ata e kuptuan këtë edhe për këtë qanin o dhezë. Qanin se s'mundet ma të agjerojnë. Ndërsa ne qahemi gjithë ditës në që se një ditë të agjerojnë. Ky është dallimi. Ato qanin se po vdesin se s'mundet të agjerojnë, ndërsa ne qahemi gjithë ditën a ditë kër agjerojnë. Të regohet dhezër se duke qenë në gjennet, një huri i drejtohet burit të vetë dhe duke qëndruar pra një lumi, do me thonë transmitohet nga Haseni, duke qenë pra një lumi të mjaltit dhe afron gotën që të pin dhe i thot ma lila ishe që në Shqip në gjuën popullore jetë o jetë, adin kur i thonë kena a jetë o jetë. Ajo uria e thot, ah, qëfar jetë e bukur. Thot, o robi Allahut, o i dashore Allahut, a din kur më kam artu Allahu me ty? Thot, nuk e di. Thot, ishte një dit e nxet, verore. Kishte dalim të madh në dërmet imsakut dhe iftarit. Ishte i etur. Kishte nevoj për uj, por duroje. Ishe i durueshëm. Allahu umbur para melekve dhe tha, o melek të mi, thot a e shif në robin tem, po duron për hirë time, dhe duke shpresuar atë shka ka të kune, la gruan e ti, la dëshirat e ti, epshet e ti, pra kontaktet me gruan e ti, thot la ushqimin,
dhe la pije. Thot dëshmoni me lekët e mia se unë ja kom falë atina më katët. Dëshmoni se unë ja kom falë, thot kjo është e dita të cilën Allah subhanahu wa ta'ala martoj me ty. Vezër, bukuritë e gjenetit, mirësitë e gjenetit duan punë. Duan punë pak nga ne, që të evitojmë shumë nga ajë, Allah subhanahu wa ta'ala. Lusë Allah në madhuar që të nabëj nga të tila, subhanak Allah, mihamdik, shadon la ilahi la ent, astagfiruka, wa atubu ilaik. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Vëzë të nderuar, gjithashtu kë muaj u quan të tek të pare tanë muaj i Kur'anit. Sepse shpeshtonin leximin e Kur'anit. Kohën e tyre e kalonin duke lexuar sa më shumë Kur'an derisa e quajtën edhe muaj i Kur'anit, normal, pas muaj të Ramazanit. Vëzë gjithashtu kë muaj është muaj i faljes së mëkateve. Dënë të të falen më katët, këtu e kishancën. Këtu e kishancën. Andaj ka orë në hadith pegamberi sallallahu aleyhi wasallam të cilin e transmiton Muadh ibn Jabeli se pegamberi sallallahu aleyhi ka thënë dhe hadithi është i mirë dhe atë me thonë përshka këtë numrit të madhë të haditheve të transmituara me këtë kuptim ka thonë pegamberi sallallahu aleyhi wasallam jattaleullahu ala khalqihi thotë Allahu i madhruar ja hedh shikimin robëve të ti në mesin e muajit Shaban, në mesin e këti muaj, pra në mesin e këti muaj hënor, jo me 15, du me thonë, maj apo qershore shumë, jo, të muajit hënor, në mesin e këti muaj ja hedh shikimin e ti robëve të vetë dhe ja falën gjithve mëkatet përveç dy personave. Këtëve i falën mëkatet, që se Allah o shef të këta sinceritet dhe pendim përveç dy personave. Ato dy persone jënë, illa el mushriki wal mushahin. Përveç mushrikut, a i cili ka bo Allah o shirk, së është musliman dhe i dyti, a i cili mes ti dhe mes një muslimani tjetër, ka armitësi dhe janë të hidhruar. Këto dy si u falen gjenahet. Është mas besimtar, ose është i hidhruar me besimtart. Allah subhanu e tala, kejt dënjas ja falë më katë e ty në dylojt njerëzve nuk ja falë. Andaj, sa kemi kohë, ta korrigjojmë besimin tonë, ta përmisojmë raportin tonë, njëri tjetrit halal të i kërkojmë, që ta fitojmë mëshirën Allah subhanu e tala, dhe mos e logarit në nëshmim, se kush e ullë vetën për hirtë Allahot, Allah do të ngritë. Allahu do të ngrit. Vëzër të nderuar, të pare tanë, ndryshe ishin dërmet veti. Allah i madhruan suratul Hashr, ajeti 10 përshkruan, dhe thot, audhu billahi min shanir rajim, wal ladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, thot dhe ata të cilët ishin pas tyre, pra pas muslimanve të parë që bënin hijret, thot thonin, shiko çka thonin ato për njëri tjetrin, yekulune rabbena ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman o zoti jon na fal neve dhe vëllezërve tan të cilët kanë besuar para neve na fal neve kjo është e para e dyta wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu dhe mos na bën zemrat tona një pik urrëtie për ata që kanë besuar. Rabbena innaka raufun rahim, o Zot ti me të vërtet je i bujar, pra je i but dhe je falës, je mëshirues. Kështu ishin vëzër ato të parët, edhe na duhet jemi ashtu. Gjithashtu, vëzër duhet të urprohemi, që të nëngritën vepra tek Allahu, ndërsa ne të mos qajmë kokën fare. Dhe për këtë agjeron të pegamberi s.a.s. dhe thonë të unë kam dëshirë që të më ngritën veprat e unë jam agjeruashëm. Pra më vjen marë pi Allahut të më ngritën veprat e unë nuk jam në adhurim. E unë nuk jam të ju marë me ta. Pra me urdha që ka imi ka urdhru dhe me veprat e mira që na i kam su. Vëzër, kjo është moment.
është moment që të afrohesh, të afrohesh Ramazanit. Pra e gjithë kjo është përgatitje për Ramazanin, por është edhe moment se e dini se në Ramazan, si shka në hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, idha gjaë Ramazan, futihat abuabë el gjenne, wa ughliqat abuabën niran. Thot kur vjen Ramazani, hapen dyert e gjennetit, dhe mbyllen dyert e zjarit, të gjehnemit, dhe prangosen shejtanët. Dhe zë, kur e din se një vend po hapen dyert, dhe ke mundësia aty ta marrësh atë kontratën, për asaj firmës, vetëm se thonë, ato të partë i marin ato vendet më të mira. Në që ose din se qelet më shtatë, pinkatë të shkon e zem vendin. Shembul tjetër, kur për dalin këtë telefonat e ri, me shatora shkojnë, dy ditë para me zem vendin me e mari pari. Vlezën Ramazan hapen dyrt e gjennetit. Këtash e ke mundësin me zem një vend aty. Edhe me trokit në derë, ndoshta të hapet edhe hynta. Ta shi ke momentin të trokasësh në atë derë. Se kur të hapet, ndoshta është vonë. Kanë thënë të parët tanë, kujdesu para Ramazanit me pendim. Që kur të vish aty, të gjesh përblim dhe të gjesh shpëtim. Andaj, Ebu Derda thënë të, gjëddu bit dua, thotë shtoni duat, shtoni lutjet, fe innehu me një këtheru, sepse a i thotë, i cili shumë e troket derën ka shansë të qelit. Trokit një derën këtë muj, do t'ju hapet në muajnë e Ramazanit. Dhe gjithashtu vëzër ta dim se kjo është përgaditje për muajnë e Ramazanit. Mësë thotë dikush se une tash asë po lexoj, tash asë po agjeroj, si gjenë Ramazani, hatë me ku me bohën në shdo tre dit. Jo se mërë ndezjet i tre dit e para dhe Elena dhe se qelë më kuronin kur. Së mundë është ti, hiq pa ushtru dhe me dalë maraton ma ato të cilët gjithë vjetën e kanë kalu në ushtrime. Së mundë është, edhe jeni dëshmitar, sa vetë e kapi neve, thot asit vjen Ramazani, këtë Ramazan, amiko e vjetë, jamë këte, keme po, mas i vafshë anë e pes hatme, unë e zdi që kam qovë, vjen Ramazani, pes me të faqë i ka lexu. Së mundë e rëvo se merë ndezje, dhe për këtë generatat e para, thëjshin shehrë Recep, shehrë Zira, apo shehrë Zera. Thët, muaj e Recep, pra dy muaj para Ramazanit, muaj që ishte para këti, është muaj të mbjellave. Ndërsa muaj i Shaban, është muaj i ujitjes e atyre të mbjellurave. Ndërsa Ramazani, është muaj i të korurave. Ajë që asë ka mjell në Recep, se ka ujit në Shaban, unë zdi që ka do me kor. Kështu thonin ata. A na jena interesant, na do në ajtë si të vjen pranvera, na dalin gati ato bimt. Jo, po du është pak maheret me punu, po du është me livru, po du është me mjel, po du është me ujit, që edhe du është me rujt, mi rrit, mi pastru dhe kur të vjen, ti marsh ato frytet. Kështu është edhe Ramazani, vëzër. Që ose pitash zbona gati, se ushtrojmë veten me agjerim, me Kur'an, nuk agjerojmë vetjen me dhikër, atëherë si do të ta presim në Ramazanin. Si dhe përgaditemi në për këtë muaj. Lusë Allah në madhuar të në bëjnë neve nga robret e ti të sinqert. Lusë Allah në madhuar të në bëjnë neve nga ta të cilët. Kur do t'ingriten veprat e këti viti, Allah subhanu e tala do t'jeti knaqër me ta. Lusë Allah në madhuar që të në bëjnë neve, si kur e kemi arritur këtë muaj, të arritim edhe muaj në Ramazanit, dhe Allah të në bëjnë që atë muaj të në largoj në me thonë nga dinimi i zjarit, lusë Allah ma duhet të ndihmoj muslimanve kudo që janë në botë, subhanak Allah, hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala muhammedin wa ala alihi.